ti ke dhe një intervist për para pak kohësh dhe ke thënë që në familjen tënde për para se të vjeti në jetë, prindrit e tu kanë humbur një djalë. Por në titujt, e portaleve, nuk është sqaruar kjo gjë dhe lihet të kuptohet, sikur fatkeqësisht ajo gjë ka ndodhur ty. Shumë njerëz lexojnë vetëm titullin dhe në momentin që unë kam thënë njerëzve sot, të ftuar kam Gentin, u gjunafi shkreti, pse gjunaf dhe ishin keq kuptuar. Tani ty të kam prekur këtë lajm, a ke menduar që t'jap është pak të një përgjigje? Në tabletin tim, apo në celularin tim, maj maksimumi 4 portale, të cilat mendoj që janë portale dinjitoze për të mbajtur. Pastaj këto portale të kshu, gjethja e pemës pikal dhe shkurja e vogël pik it nuk i mbaj fare sepse unë mendoj që janë shumë naj. Unë jam djalë që jap shumë intervista, jam djalë që flas hapur. Është vërtet që prindit e mi kanë pasur përpara me një humbje fëmije, por u ndodh shumë familjeve, po. Dhe e thash në kontekstin jo për empati, po e thash që isha fëmija mbas atij dhe çifti një farë forme pati një ringritje pra në aspektin e devotshmërisë mamas time dhe ngjarjes që përjetoi. Pastaj portalet mund të marrin dhe këtë emisionin tën tani dhe të thonë që e kupton pra. Po, unë prandaj doja ta sërasë e kishin bërë shumë lëmsh, ishte koklavit.